Kairiu Maria Aidule Lealia con tu estai, tu. Eh? Never let him go.
Rose të mek, pas të men step në idol i Kylie u kol, kënet il first runner-up, fil The Entertainer Singing Challenge, gjana me në kategoria B, u ofjament të hëna në ugrau lëku kol, Maria, shënë dhe këta idë në fa, Kylie, shënë, Kylie u kol në fa, pala të fla, brava, u dhe më gjithë preparata, u shënë fjenë, e më shënë, gjë, këfo, Kylie. Në kol, la perfetti, da, u kol. Në kontra, mush kontra, i më shënë, gjë, kënaf, që si grit e klima një naf e ti ta e ma e ma i rinu shajdu në si grit i ne pa ubi si grit a në nëgurokum grazë hafna me l'alp grazë hafna u kol të sholtijak Maria u grazë u kol il kantanti u kol li kënu finalisti u all'esperienza anka le hadu u kol wat dan show u kol The Entertainer Singing Challenge grazë hafna a në san komplu program tana fil wat l'infakar kom bisht komplu të batu u l'SMS fu 5-0 stohet erba 10-17 anna belf u seba mit teuro alik le eti segbu dana program të nifxie ċans, imina uftit iħor u kol, sa kun edin inċemplu l-xaħat.